Ministria e Mbrojtjes e Kosovës ka hedhur poshtë pretendimet e presidentit serb se dronët Bayraktar kanë spionuar lëvizjet e ushtrisë serbe. Në një përgjigje për median The Geopost, Ministria e Mbrojtjes thotë se ushtria nuk koordinon operime me dron jashtë kufive të vendit, por qëllimi i këtyre kapaciteteve është mbështetja operacioneve brenda territorit të Kosovës. Forca e sigurisë së Kosovës në kuadër të saj ka njësinë e sistemeve ajrore pa pilot. Kjo njësi është e projektuar për të operuar me flutaraket pa pilot dhe normalisht realizon operime edhe me dronët TB2, thuhet në reagimin e ushtrisë së Kosovës, sipas asaj që raporton media The Geopost.